Çmimet e naftës janë shtrejtuar sërish në vënd për her të dytë brënda këti viti, duke reflektuar shtrejtimin e karburanteve në tregjet globale si rjedhoj e pasojave të luftës, mes Rusis dhe Ukrajinës. Në pikat e tregtimit të pakicës operatorët në vënd, një liter naftë sot e tregtojnë me rreth 198 lek dhe një liter benzin me 199 lek, nga 192 dhe 194 lek që ishte më parë, me një rritje prej rreth 7 lekësh. Aktorët e tregut pohojnë se është krijuar një situatë jashtëzakonshme për shkak të krizës Ukrainë-Rusi, dhe tashmë në diskutim nuk është më çmimi, por sigurimi i produktit. Në bursat globale ditën e sotme nafta ka përceu në nivelin e 118 dollar për fuqi, niveli më i lartë i 9 viteve të fundit. Në fillim të muajit shkurt nafta u rrit për herë të parë këtë vit, duke reflektuar si shtrejtimin e saj në bursa, ashtu edhe fillimin e zbatimit të një takse të re, që parashikon indeksim të aksizës me inflamacion, që sipas doganorëve kishte një efekt prej 1.33 litër pa TVSH. Që nga viti 2021 çmimi i naftës është rritur 8 herë, duke arritur në rreth 200 lek aktualisht, në krahasim me nivelin e ulët prej 148 lekësh që arritën gjatë periudhës së pandemisë. Nafta në vend është shtrejtuar me 50 lek për litër ose rreth 34%. Aktualisht nafta në vend ka kapur nivele rekord historike prej 200 lek për litër, duke tejkaluar nivelin më të lartë prej 190 lek që u arrit në periudhën e viteve 2008-2009, kur ari i zi në bursa i kaloi 140 dollar për fuqi. Aktualisht në bursa nafta tregtohet me 90 dollar për fuqi, por rritja e taksave mbi këtë produkt që nga ajo kohë ka bërë që karburanti në tregjet vendase të tregtohet më shtrejt. Aktualisht taksat mbi naftën arrin në 110 deri në 120 lek për litër, pas shtrejtimit të fundit ose 38 lek më shumë se 10 vitet e fundit. Në raport me fuqinë blerëse, Shqipëria ka naftën më të shtrejtë në Evropë.